Në pritje të shirave të parë të kësaj vjeshte, banorët e rrugës 17 janari në lagjen e rengrejnë shqetësimin e tyre mbi këtë rrugë. Këto pamje vazhdojnë të mbeten të njëjta. Rruga e dëmtuar e ka bërë të pamundur kalimin e qytetarëve, por jo vetëm. Janë qindra familje të kësaj lagje që prej vite shkalojnë në gropat e këtyre trotuarve të pashtruar. Qytetarët shprehen se prej kohësh kjo rrugë vazhdon të mbetet e njëjtë dhe se askush nuk ka vendosur mbi këtë fenomen. Ajo çka e bën më të mprit këtë problem është se aty fare pranë kësaj rruge ndodhet edhe një shkollë nëntëvjeçare. Fëmijët janë të detyruar të shkojnë në shkollë për ditë. Prindrit shprehen të shqetësuar, sipas tyre në momentet që bie shi kjo zonë përmbytet, ujrat e shumë dalin në trotuar duke sjellë me vete gur apo sende të ndryshme. Mirë është që kjo do rregullohet, kuptove, se ka 20 e sa vjet. As vetë dorë, as jo. Ulit dalin mbi sipërfaqe. Dhe situata e gjendjes është shikohet se si është puna. Dhe aq më keq që ujnat e kodrës vërshën gjithë mujt e dimrit këtu dhe nuk është masë lloj mase. Dalin gjithë, domthonë, edhe gropat e zeza të saj pjesa e sipër vin gjithë këtu. Për në mirë është që kjo të sistema sa ma shpejt, sepse edhe është antigjenike. Zgara që që në kohën e diktaturës që thonë këta, ka një zgara që i futën ujnët, duke fillu nga sipër, gjdo 100 metra ata janë blokume komplet, si rezultati kësa gjithë ujnët e kodës që vinë, dalin këtu edhe shkojnë po shkë e kryzimi edhe prane mytët dhe qytetit Durrësit, se gjithë zgarat ekzistuese që i kanë qenë, janë gjithë blokume, sepse ajo ndërmarja e kanalizimeve nuk ka i program pune, i plan pune, që sot do të bëjmë 3 zgara, nesër 5 zgara, ditë tjetër do shkojmë filon rrugicë, filon ditë tjetër do shkojmë filon lagje. Ata nuk kanë plan pune, ata vetëm kur bi shi, ata fillojnë të dalin si këpurët mas shiut, edhe as i jo. Këtu kur vje ku bi shiu vin ujët e kodës gjithë. Kjo rrugë shkolle, o rrugë që dalin fëmijët, fëmijët kalojnë mes ujnit, këtu kur vje ujti nga kodët, edhe guri kaq e merë për para. Shohim që këtu është edhe një shkolla, fërë edhe gjatë gjithë kohës ka fëmijë që duhet shkojnë atje. A janë këta fëmijë të rrezikuar nga përmbytjet që mund shkaktojnë? Po përmbytjet, besoj që të mbytën nga lëmën, do më dhënë, po kënë qenë deri këtu, kënë qenë ujtin, deri si vërgjonit. Vërshim ka pasë, gjithmonë, edhe mund këtë vërshim. Kjo rrugë e i bëbledhve se plasin grop të zeza, ka dojnë këne, jam pa rrugullu këta rrugët. Kjo rrugë ma mizerje, këtë ndorës, me këtë lajnë temë të shetë të nuk i di. Kjo rrugë e shumë problem, e është amortizuar sa nuk ka këtë vime. Të gjitha të paguara me taksa, me gjitha, ja ku është, ja, pushtet i vendorë që bënë, shumë, kjo është gjendja. Nuk rrohet kështu, shiko, që në kryet e djerë, që në këmyja, deri këtu, është skandal, fare. Në momentit që fillojnë shirat, a këthejet kjo rrugë në një rrugë problematike? Nësi s'ke se të rrujrat e zeda dalin sipër, s'ke nga kalon fare. Shumë keqë, nuk se si do bëhet kjo halë kështu. Vërshimi ujtë si pas qytetarve ndodhë se disa puseta lartë në kodrë vazhdojnë të mbeten të hapura duke krijuar kështu një problem shqetësues për ta. Qytetarët presin nga autoritetet përkatëse që të ndryshojë sa më shpejt kjo situatë duke bërë kështu të mundur përmirësimin e jetesës së tyre.